keni me i kalu pushimet verore, a keni bo plan diçka? Plan e kena bo, po si mbas gjitha gjonsave, si vjet pushime verore s'ka, nëse na duhet me ik dikun mala, me dal me hupa, kur t'vin me 28 qeshur këtu nga zimeson mi shpoll pavarësin e Republikës Serbse, se katastrof na u bo puna. Po, ti po thu që ke bo plan, po a ke kushtu ashtu gjatë gjithë vitit, për shambull, për me shku njëherë në ndetën? Nuk ka problem, shkujnë në ndetën, a nuk bojnë e shpenzime, ka i patlizion me veti, ka i gjysbuke, edhe e rrim, hamë që atje, se pare s'ka ti, a pëse ma vlef ka një qenë që po janë këtu, se një thmi, qenit 50 euro në mujt, a për thmi 10 euro, kjo është katastru. Ku ki me shku? Shpresoj në Greqi si vjetë. Po, do me thonë, ma shumë i preferoni vendit diku tjetër se në... Jo, për ato, po do nga me ndru pak. Do nga me ndru pak, që me thonë ambientin, vendin, qështu. Se deri vjetë këna qenë, vjetës i vjetë, këna qenë Shqipni, u qini shtrajt, Shqipnia ka njësë më shtrejtu, ta shta provojmë në Greqin. E po thu që në Greqin ma lirë se në Shqipria? Shqyre s'kom qenë, alo. Sa pare i hargjën zakonisht kështë të kur? Nuk e ti, më varët. Pjetë janë varët sa u shesh, varët sa rrënë. Qatë mire kanë që qodrës pagunë atje, si në Shqipni, që pak në animon ma shumë. Po, kështu të përshambull gjatë gjithë vitet, a kursen pare që me shku ma ndej një harë me ba verës një pushem? Mundona me kursi. Mundona me kursi, po... Po të sjellë ke zoti, për pushime, po të sjellë ke zoti. Zakonisht pushimet verore i kalojmë Shqipëri, ndrojmë vend mrena Shqipërisë, prej verit në jugë. Sa i radhe me qenë se ka vitis kemi qenë pjesën e jugu Shqipërisë, me gjazë dhe të shkojmë diku ka kësa mili, nuk kemi vendosë përfundimisht. Si vjetë pushimet pak i bënë tronda edhe rritja e kostës financiare dhe zvoglimi i bugjetit familjarve. Jetoj me Shqiprinë edhe në periudat cilat gjendja në turizm ka qenë jo e knaqme dhe tash ka një përmisim të infrastrukturës dhe ja kësha sugjeruat gjithë Shqiptarve që drejtojnë në Shqipri, derisa vinë turist për i vendeve evropianën bëjnë pushime në Shqipri, pëse mos të pushojmë edhe na Shqiptarën në Shqipri. Pa i nda s'paku një 1.000 euro, nuk shkojnë pushime, për me kalu një farë pushime si duhet. Për ndryshe pushime, dalëm prej pushime, mund shkojt edhe duke marë ushqime ose diska në një mënyrë tjetër, po ajo është përgjepin e vogël qytetarëve, po jo të thuhet pushim. Po dikun prej 1.000-1.500 euro, shpenzojmë gjatë pushime. S'këm bo në parë planin, zakonisht shkoj ku të mpelqenet parë të. Po ku të pelqen ma shumë? Në bregdet shqiptarë apo diku tjetë? Nuk më një gjarë bregdet shqiptarë. Sa shpenzën ashtë kër e bo një pushim në ashtë për qefe? Fisë nuk e di këtë më varët prej kohës, prej rathonat, prej... Nuk jam në i tip që menoj se shpenzimet e mdoja dhënë pushim të relaxoshin. Njëri ju shpenzën atë sa menon se është nevojshme përmeni një pushim të mandë pëllohë. Këtë më varët për i preferinë sa të njëri jetë. Po, a kursen për shambull ashtu gjatë gjithë vitet për me kalu ma ndej një pushim vejrës? Jo, në kursen gjatë gjithë vitet për një pushim, shkak se nëse tonë vitin me në qysh me kursi kryon stres, atëherë asë pushimi nuk është pushim që shdojtë. Unë bregdetin shqiptare duhet e adhuroj shumë. Është një nga perlat që fatmirësisht mund të frekuentojmë tani edhe me krimin e rrugës. Atje dëshiroj fillimisht i kaloj disa pushime, por nuk do të që nuk do dalim edhe diku pak më largë. Të shojmë pak edhe vendet tjera, në mjushit bojmë pak rasime, edhe mendoj që e blim për medalj. Po nëse është në pytje me vendos në bregdetin shqiptar ose jashtë saj, ku? Nësë është me vendosë mes bregdetin shqiptar, apo jashtë saj, unë gjithësi do e përzgjedi bregdetin shqiptar. A bënë për shambull kështu të kushtime gjatë gjithë vitit për me kalu një pushim? Gjithësi, mendoj që ajë që do me kalu pushime dhe që do me kalu ma shumë se një pushime duhet bëj kursime, aq ma pa kur dihet të ardhurat dhe dihet gjendja ekonomike se si është në vendin tonë. Konsideroj që si cili duhet bëj
kursime në mënyrë që ti krijoj vetit ambient edhe kushte për me dalë edhe për me ushtetit për me marr këtu pak. Po sa për shembull të ka ndodhur me harxhu me një pushim ashtu të një shumë. Varion. Nuk mund të them kjo apo ajo, varion, varion a shkojmë të gjithë familja, varion ku shkojmë pastaj, varion sa rin, kështu që është e vështirë me u thonë një shumë e sakt se argjë, kaq apo kaq? Po shkojmë shpesh edhe në Shqipëri sidomos, mirë po shkojmë gjatë, ma shkojmë gjatë vikendeve, lidhëm vikendit 3-4 ditë, shkojmë edhe në Shqipëri, po përpushime kështu ma gjatë zakonisht jashtë. Po, sa për shembull shpenzoni gjatë kësaj periudhës kur jeni në përpushime? Me të drejtë nuk është që caktojmë ndonjë buxhet, mirë po mbarët prej... Nuk kemi ndonjë limit, kur shkojmë pushim, dojmë me shijua, ta man ashtu sikur po, duhet, sikur kemi nevojë. Po, për shembull, a kursani gjatë gjithë vitit edhe ma ndej me e kalu pushimin me ato parat e kursime? Jo. Me tonë që kursejt, sepse do të shkojnë pushim, nuk e baja ato. Base mundohem që mësme me te pru me shpenzime që nuk ja vlejnë me shpenzu. Mirë po, nuk është që kam ndonjë nuk e bëj një diçka, sepse duhet kursej për me shku në fushim, ato jo se bëj.